Zoti Cana, lutem, se jemi thuj se në fund, ta diskutojmë pak edhe këtë qështje. Shikoni, qytetarët Republikës Kosovës, për atë ekziston qeveria. Do më thënë qeveria është aty që ti menagjoj këto procese. Kjo që ka ndodhur tani është tipike dhe simptomatike e kësaj qeverisë. Do më thënë, nuk ka të bëj vetëm me këtë ministri, të gjitha diktatorë. Do më thënë, shteti është para kolapsit. Do më thënë, shteti nuk ka as letra për fotokopje. Është para kolapsit. Tani, a pse u bë kjo, pse u bë ajo, a nuk është me rëndësi. Kjo çështje është dashur të trajtohet edhe po të ishte e vërtet, që nuk është, se do të demantohet, sepse do të dalin të dhënat, sepse duhet të dalin, po edhe po të ishte e vërtet puna e çmimit, duhet të dolte kjo në muajin qershor. Jo 3 javë para fillimit të mësimit. Po kjo është tipike, po e them, simptomatike për të gjitha dikasteret. Nëse një njeri i cili ka punuar në qeveri, edhe din se si rrjedh procesi, edhe bisedon me njerëzit specifik që punojnë brenda në administrat, e din që ky shtet është para kolapsit. Do më thënë, kolaps nga keq menaxhimi dhe pa aftësia. Ne kemi të bëjmë me një qeveri, si të them praktikantësh, të cilët nuk kanë... Shikoni, është mirë të shikojmë se çfarë ka bërë nëse do të shojmë një kapacitet menaxhues, të shojmë e çfarë menaxhimi ka bërë zonja Anagafse edhe kur ka qenë drejtoreshën në shkollë në Gjakov, e kuptoni që duhet them. Do më thënë, nuk është kjo diçka që bëhet brenda ditës, është simptomatike dhe konsistente në të gjitha fushat. Dhe kjo është një tragedi për familje, për fëmijët tanë, dhe është një ngarkesë e panevojshme në vitin më të vështirë ekonomik që nga pas lufta që po e kalon Kosova. Gjitha librat për një fëmijë, ta zëm prej klasës të parë deri te e pesta, diku në total kushtojnë 70-80 euro me çmime.